Jam këtu para jush për të denoncuar praktikat abuzive të Gjykatës së Tiranës, e cila në vijim të ndërhyrjeve të palishme në procesin e konfirmimit të organeve drejtuese legjitime të partisë, vazhdon të bëhet palë në proces, duke favorizuar një fraksion I cili pasi mbajti peng vulën e demokratëve për muaj me radhë, tani kërkon përsëri të bllokojë atë nëpërmjet marifetesh procedurale. Konkretisht, që në datën 26 prill, Partia Demokratike I ka kërkuar zyrtarisht Gjykatës së Tiranës që t'i komunikoj vendimin e gjyqtares Blerina Muça, e cila e pranoi ankimin e deputetit Enkeleda Libejaj kundër vetimit të Partisë Demokratike me qëllim që të ushtronin të drejtën tonë ligjore të ankimit. Prej më shumë se 2 javësh, Gjykata e Tiranës nuk kthen përgjigje dhe nuk na vë në dispozicion vendimin, duke u bërë penges për ta ankimuar këtë vendim në kundërshtim të plot me ligjin. Arsyeja e vetme e kësaj manovre vonese është që dosja e regjistrimit në Gjykatë të Kuvendit të 11 dhjetorit të degdiset në Gjykatën e Apelit përpara se Partia Demokratike të ketë mundësinë të ankimojë vendimin e gjyqtares Muça. Partia Demokratike I bën thirrje drejtuesve të Gjykatës Tiranë, përkatësisht kryetarit Flamur Kaplani dhe kancelarit Donald Xhelili, që të mos bëhen pjesë e këtij skenari bllokimi të paligjshëm. Nga ana tjetër, Partia Demokratike paralajmëron se në qofse deri në përfundim të orarit zyrtar të ditës së hënë, ende nuk do të jetë komunikuar zyrtarisht vendimi I gjyqtares Muça, atëherë Partia Demokratike do të paraqes kallëzim penal për shpërdorim detyre për cilin do personazh të përfshirë në këtë skenar të jashtëligjshëm, pavarësisht pozicionit që mban. Organet drejtuese legjitime të Partisë Demokratike I zgjedhin dhe përcaktojnë vetëm demokratët me votën e lirë dhe s'mund t'i diktojë askush, as me vendime gjykate dhe as me marifete procedurale.